Dje morëm rrugën për nësuarik e më saksisht tek shtëpia të mëshuarve jetimat e Balkanit. Mirë po vizita jo nuk ishte e rastësishme, dje zonja Gjezide mbushi 75 vite jetë. Ishte një surprizë e përgatitur nga familjarët e saj, e Vanessa Skejk na mori me vete. Unë jëmë Vanessa, është hera tre që po bashkëpunoj me stafin e juj të vëni dhe normalisht që është knaci shumë e madhe për mu. Na sot vina prej pesë për me realizu një surprizë shumë dëbukur, dhe me thonë këto në shtëpinë e pleqve jetimat e Balkanit, e cila është normal e udhëhequr nga hoxha shumë i respektuar dhe shumë i ndëruar nga ne Halil Kastrati, së bashku me punonjësit e tyre këtu në shtëpinë e pleqve. Na realizojmë surprizën krejt Kosovën për evente të ndryshme, edhe sot është një knaci e madhe këtu ku jemi sot. Sot jena në Suarik, në fshatin Gjinoc, edhe kena arë për me surprizu zonjën Gjezide në 74 vjetorin e saj. Ajo normalisht që nuk e ka fare idin për ardhjen tonë sot këto. Sot kena arë nga vajza e motrës vetë, e cila na ka ftu për me arë këto dhe për me realizu këtë surpriz, për me dhuru dashuri dhe për me të regu që asë njëja nuk është vetëm, edhe pse jo për me embelsu pak ditën që se normalisht ta pleqen pa përkrahje, dikush ka familje, dikush jo, por aty në duhet me të regu që nuk janë vetëm, kanë respekt, ju vetëm nga ne, po nga gjithë Shqiptari ja ku të shëndodhen. Zonja Gjezide tash e sa kohë së bashku me bashkëshortin ndodhen në shtëpinë të mëshuarve. Për fat të mirë, atyre nuk u mungon për kujdesja, ani pse ata nuk e patën jetën e lehtë. Zonja Gjezide, apo tregon a ki fëmi, a je vetëm me burrin? Ja, vetëm me burrin. Jarë prej hapjes shpiz. Këtë më që përë që s'ka pasë këshme në bazë, ne më kanë më një mundë. Ja kam një qitë vladë, ka një mund djali mërë, ka një mund vaznina, tanë ka një mund. A për më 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 qyrë kështë të ka natë e ditë me shpirtën me zemë, një djali mërë, edhe një qike vladë. A ta vinë e marën, për në qështë të mësë letëm, kjo së në shë shërë, a në të shë në dhe. E ka është halim dhe televizor. Atëherë e thyrë një qitë metrës, një drejtë qitë metrës. Bëshin ha këta që në kanë prenu, edhe aja që mi kanë rejshtet, asë në stimi shkruasin dhe të të në bërë qitë. Kush vjen me të vizitu ty ma shpesh këtu të shpja këtë? Ma shpesh, shte vjen që a qika dhali. Sa qike në dhati në kanë në rëllë në ta, me nëmë të thana, kjo ka pasë në të nëmë në sërë. E këta në ka vapë nënës, në në ka motër babës, e mas shumë të që e vjen a vizitë. Ta në dhili që ata natën ditë, natën ditë në dhili që ta. Këtu me shësnin që shkeni të kalu? Ba, ba, he, unë për veti nuk mëj me thonë keqë për shaka dhe në zëti. Me tre prejnë, tja me tre maj baj bivje që marrë dhe që nështë ta marrën me thonë kush nuk më besë, që ka që me kanë një fjallë në rrëgë nuk e kanë. Një më kanë e kënjashtë në me tanë, veç ma s'kishti që me që borë së mund, që atë veç më shëllë, shëllë. Për pavinë për në marën, falim njës, pavinë për në marën, për në qizit për herë qështë. Zonë, që zita kësha mujtë për me të pytë se sa vjetë i ki? Va, va, e më krejtë nuk i divis e 48-ës jam. Po, da 74, Pëllisa ndisha gjanë, në qëtë mujë e kam dikën ditlindje. Në natë në ndikë nuk e di se përse në mbaj ditlindje. A i ke festu në jërë ditlindje në tërë? Kur vjetë e mësë këm festu. Pse? Pse? Shëm kara mund me në dhe banë festim për veti, asë për borë, asë për veti. Këm nga ma shpis, ma së gjans, ma së fushës, këm gjanë e që. Ja, Gjezide, unë po të regoj se pëse na kemi ardhë sot këto. Na kemi të gjusë se ti sot e ki ditlindja. Ditlindja është sot. Edhe kemi ardhë me ta uru ditlindjen. Edhe me të thonë shumë uru. O, qitja. Po më vëmë ke. Jo, po më vëmë ke. O, qitja. Se? Ja, valdoj, pa ndje keq. O, 70 e kusur vjetë kër ditlindje s'ku mojten. Po, në asur kemi ardhë me të kusur. Ani, fali. Dhe me thonë inshalla dhe shumë jetë tjera. Bashme... Pa, inshalla vishnitin e kam, edhe që borë inshalla shenë kam veta. Tjetër në këllipi zetit. Ma mirë. Qështë.
Allah i vjetë i këndër e pas, a o zëtë i këndër, a një faliminerës për juve që na malë shodë këtë farë bëfa se jekëmë. Po besoj që na kemi të këndër. Dhe që shërë o njërë sa më jakëmë dhe që shërë. E pëse a mu i me të përshofë? Ja, s'ka do dhe përshofë me shukë. Jo, ta më punë në orë. Falim nëna, falim dirit. Njërës për juve shumë. E zëtë i rojt, e zëtë i njërë që përna nërëni. Masë pari faliminës për Halilit që më ka marrën, e dyta për këtyne shka janë ta pëntëre për musë që dhe me mirë së shëqë. Faliminës për këtyne. Që dhe për më vjekeqën e që të jetë i këmë bëpër, se këmë ditë që ka ma vjekinë dhe në vëqë. Faliminës për juve shëmë. Ajo asë njëherë në jetën e saj nuk ishte festuar ditë lindjen. Në 75 vjetorin e saj, ajo mori një befasi, ndryshe nga qka ajo kishte jetuar ndër vite. Dada Gjit, nuk gjeta afroz shkrimi që kisha mujt me të thunë se sa të duam ne dhe sa e rëndësishme je për neve. Na faqë që na i herë s'kemi mujtë me cajdis, me dëgju dhe me qëndru ofer sa ti po atë nevoj dhe sa ti meritan. Këtë ditë lindje po ta urojmë duke të thonë që tezës me të vërtet i vjen i ranon. Krejt që ka bërdë zemra jote e bërdë, Allahu e boftë realitet dhe na krejt që a dojmë prej teje, ty mos me të patë mërzitme se nuri jote i teze neve na shtyn me jetës për para. Sprovat e tua i teze i ke kalu me sabër dhe ti e shembulli më i mirë i një njeriu durimtar. Urime kjo ditë lindje, të bekoft ti madhi Zot, me shëndet dhe faq vetëm të mira në jetë, me shumë dashuri, bukuria. Me rastin e ditë lindjes tezës tem, një herë ti falenderoj shtëpinë të moshuarve që e lejoj realizimin e kësaj surprize. I përshëndes edhe të gjithë banorët aty brenda, po që shëndet edhe vetëm të mira në jetë. Faleminderit Kristina, edhe ti që je. Faleminderit. E vetëmja surprizë për zonjën Gjezide nuk ishim vetëm ne dhe Vanessa Skejk. Ajo në këtë ditë rëndësishme të jetës, u surprizua dhe nga familjarët e saj. Përveç kësaj, une ta këmpru edhe një dhurat tjetër, jo ndo musafir, që kanë ardhë dhe më thonë për me surprizu që sot me ardhën e tëne edhe me të vizitu. A jë në ardhë dhe ta? Jë në ardhë dhe persona edhe ta këne po pojtëtani. Faleminderes për juve. Ai ti shoh vetë. Ai shoh vetë. Ai shoh vetë. Ti shoh. Faleminderes. Çete urime dy. Faleminderes. Po çesh ne të do. Shnete të mira po çesh. Krejt këtu me banuarë me udhëheca me të po. Inshallah. Inshallah keni shnete. O, Berish, ku je mërë Berish? Njërë, që atë të një që të fulli? E, që rësëm të kam zonë. Urime dhe t'indja dode. I bom që një gjenë bashkë. Shola kini shlesh. Shën zëtë i rrë. Shën zëtë i afro, me të u të kote kam që e që e që e Faleminderit. Shumë tjera në shumë të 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 faleminderit. Faleminderit. Shumë të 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 Duke uruar që këtë ditë zonja Gjezide ta mbaj mend gjatë, e duke i uruar vetëm shëndetin, ne falenderojmë Vanessa Skejk dhe shtëpinë të moshuarve jetimat e Ballkanit në krye me zotri Halil Kastratin për mundësinë e dhënë për të ndjekur këto çaste kaq emocionuese. Zonja Gjezide vazhdoi të merrte urimet e banorëve brenda shtëpisë, të festonte, të çmallej edhe me familjarët e saj.